إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده وحبيبه ورسوله I tër lavdi është vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Salavatet ja qajmë selam të dashurit ton alehi salatu wa salam, i cili ka urdhru e thënë, Edebeni Rabbi fa ahsene të edibi, me edukoj mua Zoti im dhe ma mirësoj edukatën. Me edukoj Allahu dhe ma mirësoj, ma bonit mirë, edukatën. Edukata e Resulullahit ka qenë shumë lartë. Andaj dhe të vazhdojmë edhe sot të treta gjumohë më radhë, rreth ligjëratave se sa duhet ketë moral e edukat muslimani dhe muslimania. Sa duhet të jenë me tërbije, me edukat. Zotë një popull me kënë qysh me kënë të zhvilluar, nëse nuk kanë edukat, tërbije, moral, karakter, sjellje, faktikisht janë të zhveshur nga vlerat e tyre njerëzore. Sepse edukata është peshoja ditën e kiametit më e madhe. Andaj ka thonë pejgamberi jonë sallallahu aleyhi wasallam, inna aqrabakum ileyje me gjlisen jau me l'kiameti, e hasinukum akhlaqa. Më të vërtet, ditën e gjykimit, ma afër meje do t'jenë ata që e kanë moralin më të nëllët. Në shumë thanje, të shësa do të numërojmë sot nuk e di. Në një prej thanjeve, profetike, men kene ju minu billahi vel jo mil akhir, felje kul khajren e u ljesmut. Aj që beson në Allah dhe ditën e gjikimit, ja le të thot një fjallë të mirë ose le të heshtë. Dhe më thonë, s'ka vend për fjallë të këqia. Transmeton Aisha radiallahu anha për pejgamberin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Kur nuk malkonte dhe kur nuk shante dhe kur nuk folte fjallë të ndytë. Na edhe mallkojmë, edhe gratë tona mallkojnë, edhe shajmë, ofendojmë, edhe folim fjallët e ndyta. Prandaj goja muslimanit më pas kujdes, pejgamberi se ka bon asti me moje. Femrat tona mallkojnë edhe të shkretat për arsye shumë të thjeshtë, sepse nervoz me fëmija në këne malkon. Ama edhe fajin e kanë, arsyen e kanë, sepse kur nuk marrin pjesë në për xhamia, as në për ligjërata. Edhe në hakin nuk ja u japim grave tona. A e ke pa, na bëjmë me xhlisin me hoxhallar, grati lëmë me të vëngji me lujqët, të vëngji të ty me të gratë tona. Juve kërbëgjive për ju këthejmë pa. Të vëndjit për rinë e për gratë, për ju vëndjit që i vinë gratë tona, e na për rinë këne me hoxalarë, për ingojmë dërsi në hoxalarëve. A thë këta hoxalarët qëfar dërsi për në kalëzënë mëra. Mirë, mirë për bëndjit, a, mashallah. Që ku jemi, apo nështë asë për ju pëllqenë qështu? Pasa qështu? Ka përshkem, bilem shumë vende, s'përshkejmë për këtë arsye. Më shumë vende nuk shkejmë
Për këtë arsye, qoftë kush qoftë i afër mi jani, pse o përzi hesapi? Turp i masë. Andaj, femnet kanë mitë anësh, keqë kanë mitë. Pse të mos një kur për hoqës, për burit hiqë, edhe për hoqëllarëve kur hiqë, e tash një fije kove të fundit, masi jenë disa TV që transmitojnë çështjen fetare, apo interneti çështjen fetare, edhe pse interneti edhe çështjen faqe zile, kite interpreton, ama masi edhe feja në tonë dikush, ka vytë, këtë do më thonë, në kanë lafdruë neve, duke në thonë, falënderit, si për në ipni, bile pak a shumë, pak kemi ku mu bazue në fejnë tonë. Morali është shumë qeshtje e madhe. Morali është ma e larta me kenë, si kur që kanë qenë burrat e mdhenjë të këti vendit, burrat e mdhenjë të kësaj toke, burrat e mdhenjë këti dinit. Omar ibn Abdulazizin, kër e kanë mytë, para se me vdek, i kanë zonë atë vrasin. E ka pa vrasin, i ka thënë vrasit ikset të ekzekutoj nik. E ka lirua vetë të kënë gjallë. A e ka vra, i ka thejrë më thikë, ikset ashtë kanë me të zonë, e ti, ky po des piti atë i thotik. Ky po vdes për i thikës ti, ati për i dhët ikë se të vrasin. Se ky kur vdes, ka mu ekzekutu odaj, se ligji ekzekuton. Qëfar moral më në burë, farë karakteri kanë pas muslimat? Në kohën e Imerit, radiallahu ta'ala, kër ishte kalife, dy vëzreve u këshin mëjtë babën dikush, e kanë zonë vrasësit. Vrasësi po kërkon prej Imerit tre dit afat, me i furnizua familjen e ti me ushqime, me qka po duhet, mas tre ditve vi. Tha po kush hinë dërzon për ti që a vinsh as vinsh ti, se shumë zorë është me shku me ju dërzua ekzekutimit. Kush shkon me ju dërzua ekzekutimit? Këtë qërin me ikë. Një prej vendorve, thë oj merë, unë e thë boham dërzonë, nëse zvjen kjo, unë vi. Ja dha i meri, me lejnë e ti, ja dha tre ditë shko. Mas tre ditëve, kanë ardhë ata dy vlëzrit që ju kanë vra babën, ka ardhë dhe kjo dërzani që ka marë për si për, nëse zvjen a i kjo me hongër tunqë për ta, kjo me u ekzekutu për ta, edhe i meri, po e presin tash, apo vjen aj po vanohet, po ama aj sa ma shumë të vanohet, këtu gjendja po nëzehet, minutat po kalojnë, këtu vjen koha e ekzekutimit, dhe që erdhaj, i meri pe e pyjtë ato, që erdhë, pse erdhe, a se dishe që dhe të ekzekutosh? Jo e disha sa po shumë shpet në ka vdek pe i gamberi, e mësë të boham une, trastari i parë me ikë për besës. Subhanallah. Ti vekil që e more për si për, a në gjohesh këtë vrasësin, tha jo se në gjohë, po si e more për si për, tha ti, gjakun e ti, sa më vjen këtë që shumë shpet në ka vdek Resulullahi, e mësë me pas besë që kaqë. Deshta të ma një besë mas pe i gamberit. Shkofar burra, ha? Këta e kanë burra, se tash për 100 euro të mashtrënme. Shesh ish komplet shka kije për 100 euro. Allah i në rujtë, Allah i rujtë karakterin e juj, edhe të emin edhe t'juve.
Kur pan vllaznit që ky po i vjen ekzekutimit, edhe ky po i dorëzon për bes Zotit, edhe ata quhen në vend diçka që mos jemi hakmarësit e parë mas shpet vdekjes të pejgamberit, edhe ata thanë ja falim babës, gjakun e babës këtij vrasës. Burra ka pas. Imam Ahmed ibn Hanbeli. Hanbeli kini një me katër mezhebet. Këti i ka qëllua kur ka qenë ky prej ulemave të mëdhej, Ahmed ibn Hanbeli. E kanë munua shumë në burg. E kanë munua sa që mas i ka dalë prej burgit, o dasht me intervenua mjekt, me bo operime, me ja marrë një copë këne, me ja qitë qane, me ja marrë një copë këne, që shpithoj ka nësaj në mjekësi një loj kurimja, që shpithoj nësaj. Me ja arnua trupin e ti, të Ahmed ibn Hanbelit, po që shme ja prej një copë mishkëne, me ja vua ne, kur s'ka pas kësifar anestezi, si kur sot që ka me ja në ardhimbjen, a i kupja presin po plas njeri, dhe njeri gjallë është. E ka marë operacionin me bo Ahmed ibn Hanbelin, mja qitë copën e mishit knet, mja vua nina, a i në vend se me pas raste me thonë, e i dhimbjen që ka a i, se dhimbje e madhë, në shtë ajo normal, po thotë, e zotë falja këtë keqe që ma ka bo ati, e zotë falja këtë keqe, kush ja kishë bo, mretja sa i kohës, matasimi, e zotë falja matasimit, e zotë falja matasimit, qëfar burë, po që ata burë e ju ka me të emni dërë ditën e kiametit, e thona, ishalla zotin e pësabër në në bënë si ata, kush ka qef me thonë zotin e bënë si Firauni, a kini qef dhe kush? Kush ka qef me thonë zotin e bënë si Ebu Gjeli? Kretë kanë qefë me kënë burat nëjë. Aba me kënë burat nëjë në histori, duhet edhe me bon vepra të mëdha. Allahu Gjellë Gjellali, unë mund sëftë me bon vepra të njëllëta. Vepra të mëdha të moralit, të karakterit. Kështu janë njerëzit e mëdhej në këtë histori. Transmetohet për pejgamberin tonë, sallallahu aleyhi vësallam, që s'ka thonë kur fjalë të ndytë. Në përjashtim, kur ka ardhë puna e ekzekutimit të maizit, një prej ashabëve, ka qenë për mua ekzekutua me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Disa herë pejgamberi e ka pyt aspektin alegorik, ka ke bon kështu, jo ja Resulullah, kam bon zina me ta. Atëherë e ka marë përsi për pejgamberi këtë fjalë, e ka thonë, e ke përdojrë që na tur për shtë të themi, edhe na kemi tur për alhamdulillah në popullin tonë, në kombin tonë, në fin tonë, në familjet tonë, kemi tur. Allahi na i shtoft marë në turpin, na i shtoft në familje që mështë kemi fjalë të ndyta që e përdojrë në familjet tonë. Kështu kanë qenë ashabët e Resulullahit, kështu kanë rjetë burët mas dyne, kërë kanë gjithë një fjalë të mire, kërë kanë pa një fjalë të mire, shumë kanë marë për bazë. Ju të regova një herë një rast, kë Haxhaxhi, a je konë Haxhaxhi një mretë kriminel, mas pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Mretë kanë pas Abdul Malik ibn Mervanin, emir il muminin ka qenë, kurse kjo ka qenë emir në tokat Shomit edhe në tokat e Irakut. Ka bo shumë prapa me një fjalë, emir, princ Kasap. Katil. Subhanallah, i kara për hise me mbytë edhe sahabin, se këta kanë qenë prej tavive edhe sahabin me mbytë. A i ka qenë Zuberi ibn Al-Awam.
Zuberi ibn al-Awam e ka mbyt. Ja ka kput kokën. Kur ka vdek, Haxhaxhi kur ka vdek, pe thot vetit, po du me dhan juve dëshmi, çfarë tobe kanë bo, edhe burrat e mirë, çfarë modeli kanë marë. Kur ka dek, pe thot vet vetës, ej Haxhaxhi, për ty po thënë, ke bon shumë gjunahe. Këtë të vetës, për ti ke bon, shumë më katë, shumë gjunahe. Ama rahmeti madhë është, maj madhë se gjunahët tua. Shko që fardua, ka bo? E transmitohet në këtë biografi ti, se Hasan al-Basria, rahimahullah, kër ka vdek, shko sa interesant është. Hasan al-Basrin, rahimahullah. Haxhaxhin, s'fam, rahimahullah. Këtë veç zëtë i edin. Rahmet bom, për gjithë kanë, Allah i madhë është ditën e kiametit. Allah ditën e kiametit bon rahmet shumë. 99 rahmet atje i ka, një rahmet këtu për ka. Me një rahmet këtu që ka në dynja, na po knaqëna. Po knaqëna në gjami, po knaqëna në darsë, po knaqëna në familje, po knaqëna me shtetin tonë, po knaqëna me popullin tonë, po knaqëna me vlatë tonë, po knaqëna mesin tonë, me një rahmet Allahut Subhanahu wa Ta'ala. E 99 rahmetet, inë rahmeti wasiat ghadabi, ka thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu, ditën e kiametit rahmeti jam, i mundën kret hidrimin tim, elhamdulillah. Kër ka vdek Hasan al-Basria, që ka vdekja, ja Rabbi, ka bon për ty dua zulumqari, Haxhaxhi, mas gjatën e të këshijave, ka thonë rahmeti i të është më i madhë se më katët e mija, ja Rabbi, rahmeti i të është më i madhë se gjunahat tona, ja Rabbi, edhe i të njëtë në dua për bërë si kërej. Subhanallah, Allah i bëftë rahmet edhe për neve, o vlazen, o musliman. Aba, kemi një diçka që ta dini. Ashtë i thonje Muhammedit ton, sallallahu aleyhi wa sallam, për dhëtë, irhamu men fil ardë, bon një rahmet ndaj njerëzve që jenë në tokë. Ndaj, jo njerëzve, po kretë kushë në tokë. Ndaj gomarit, ndaj kalit, ndaj lopës, ndaj zogut, ndaj çdo çka ka krijesa në tokë, ndaj tyne me bo rahmet. Ju bon rahmet ai që janë juve në qiell. Allah i bon rahmet. Irhamu men fil ard, irhamkum men fis sama, bon rahmet ai që janë në qiell. Sa jam i rahmet li na këtu? A pishe situatat tona që s'pënalen vrasjet? A pishinja ja? A për ndëgjoni sa vrasjet për bojnë vaki? Preja saj gjumonës para një mujët që këmbo që tu, u rritë numri i vrasjeve, i vdekjeve në komunikacion edhe për 26-7 shpej për pjetë. Për 6 mujorin e parë kënë 100 e, më falni, kënë 46-47, ta shë kanë kalu 70 që numrin e vrasjeve në komunikacion. Tu bon hajgare, me makinat forta, si vendorët duke u marë gërbetgjive, si gërbetgjit, tu bo hajgare me makinat forta në rrugët në komunikacionin Kosovar, e tu bo copa, si kur shpesh i një vetë, gjdo ditë. Plus asaj edhe këto vrasjet, të cilët tash e trënditi tërë tokën e Zotit, ai që kishtë e vra gruën edhe vajzën. Unë e juve për ju pyti, përgjegjen së për jaudue, se e di përgjegjen kështë, burimet e përgjegjes, faktor, pse na bre popull vrasës? Pse na popull ka që të ultë në këtë loj karakteri? Dy elemente ka. Fejnë e kemi lanë,
fene kemi lanë. Ka thonë pejgamberi jytë dhe jemi sallallahu aleyhi wa sallam. Kush marë pjesë në vrasjet muslimanit me fjalë, jo me plumë. Jo me kalashnikov, me fjalë. Sa, me gjysë fjale marë pjesë. Pjesë marës me gjysë fjale, që edhe ligjisë në kapën, me i thonë në ty mbë, si thash mbyte, mbë. Edhe dy gërmani i lash pa i thonë nëse tri. Që përqeto asë ligjisë ka këtë kapën, mbë. Se në bë, më bë, ha. Kusht që kash merë pjesë në vlavrasje, vjen ditën e kiametit i çkëputur nga mëshira Zotit. A përdojnë me kjenë të këputur për rahmetit Zotit? Kjo një. E dyta, mungesa e ekzekutimit të ligjit, s'ka ligjë. Pra ndaj, thujnë ashabët, thuhet për Osmanin, radiallahu anhu, ka thonë Hazreti Osmani, shka se nreq Kurani, e nreq sultani. Anitet, shka se nreq Kurani, e nreq sultani. Nëse smervesh me feje me këshillat Kuranit e të hadisit pejgamberit, e nreq ligji me ekzekutiv. E une po mjenë shumë keq, kështu që më dë vërtet, kur t'i shikojmë trojet shqiptare, Maqedonije, Preshjeve, Malzije, Shqipnije, Tena, këtu, në popull këtë drejtim, së kjo edukat, po kjo, po, si me kjenë në popull kriminele burë. Këtë këtë mu re, këtë këtë mu sha, këtë këtë mu vra, këtë këtë mu ofëndu, këtë këtë mu malku, këtë këtë duke malku një një gjithin, ajo fillon me malkim, tani me sharje, tani me kacafytje, tani hajde i marë me të dhe dalim, jazë mu dhe një një qetrit, edhe të mandaj, mandaj hajde bona pishman. Mandaj, hajde bona pishman. Allahu Gjelle Gjelaluhu ju rujt. Allahu ja u shpëtov duart e juja, e u shpëtov sofrat e juja prej haramit, e u shpëtov lukthin e juj prej haramit, prej hajeve, pijeve të haramit, e ja u shpëtoft edhe hundën edhe oksigenin edhe mushkrinit, ja u shpëtoft prej pimjes duhanit. Njërin e pashtasht, që aty për pengjeret zyres u ras, dufe. Se s'pasosat me njëherë cigari, adi? Ku me dit sa kubikasht tymi që ti një mrenda edhe për vjen në faqë. Hadithi i pejgamberit, fjale profetit tonë, po thot, me la që të gërditen, manin men që të hadis, që të fundit për ja u lonë sot. Me la që të neveriten, gërditen, prej të njëjtit që gërditen tjeret. Me la që të gërditen, prej që ati që gërditen tjetër. A i kërë të piduhan, mërë moment fareri vjen, qëfar gëllbazi ka, farë pështyme ka, farera keqe i vjen, me la që të gërditen për ti, vëllahi edhe na gërditna, Allahi na mësoft këtë din, e na shpëtoft prej këtyne sifateve të liga. O musliman, ngrine vetë vetin, qone vetin për gjumit, o besimtar, o pasus të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, pastroni dhamët, pastroni veti të juja, pastroni gjymtyr të juj, ngrine vetin, na jemi ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmeti pastër, jo ümmeti fliç dhe indyt. Na jemi ümmet që 5 herë në ditë marim abdes, ümmet që 5 herë në ditë mirë një abdes. Edhe me kanë të një nivellit nuk lejon kjo feja janë. Allahu ju shpëtov për e gjdo të ligje. Allahu na shpëtov për e gjdo të ligje. Allahi na edukoft dhe na mirësoft edukatën e ti, akullu kauli hadha dhe estagfirullah li ve lekum. Thoni estagfirullah pi zemrës e Allahi na i falë gabimet. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Po na vinë ditët e haxhit, ditët e kurbanit,
haxhit shkuan edhe kanë arrit pram në mramje në Xhidde në Mekke kanë hi. Disa janë vazhdim duke u thuar e kështu me radhë. Inshallah kryjn haxhin si është më mirë e ju bëhet kabul edhe haxhi i tyne edhe lutjet e tyne për neve që i bëjnë. Po që ta kemi parasysh, prej mas nesër, hin ditët e haxhit dhul hijxhe. E për këto 10 ditë që hin, prej mas nesër e tutje, pejgamberi ka thonë janë ditë më të mira se ditë të Ramazanit. Shumë çuditshme. Andaj, me po vepra të mira, e mos harroni ditën e Arafatit, me e agjerua ditën e Arafatit, akoma ka vakët, ama që ta keni parasysh, sa për në kujtohet i tjetër në gjëma, me thona, po jo, e të bëjmë vepra të mira. E prej veprave të mira kemi zgjedhë sot, inshallah, i kemi diku 50 familje të shënume, duham ka një thesë mijel të jeqin. 50 familjeve. Ku vetë dhe të mundohë më shku, më shku dhe rinë vend, inshallah o ta'ala, ata që dëjmë të nanimojnë ka një thesë mijel, e dinë si cili sa kushton një thesë mijel, ose do 50 thasë mi pagu kret, ose do 20, ose 30, mas gjumas, inshallah o ta'ala. Që të bëjmë veprat mira ditët që për në vindë, inshallah. E dyta, kurbani është si vjetë, si kur shdo vjetë 70 euro, ashtu edhe bënë grumbullimin bashkësia islamet e kurbanave, që ta keni parasysh, më selini për pak e për shumë apatit as patit, më lidhë në dyqusha në kënina, që të prej një kurban, e prej ati kurbanit, të haje familja jote, e të hanë këjshit e tu, e të hanë akrabatet tu, e të hanë e mikjit, e të bëhësht ti sebep me prerjet kurbanit, sa është sifati mast. E mëselini vetin në të sifatin e ligë, që thët njeri për në halin e kemi, që rrëth këti drejtimit dhe t'ju kalëzëj një rast shumë të qudit shumë, që do njëherë se kam kalëzua, po e shot arsyshme me kalëzua, sepse unë jam një hoqë që ti popullit, i miri keqë që kjo që jam. Allah im përmirsoft, edhe juve bashkë me mua na përmirsoft të gjithve. Para 15 vjetë për shkojnë haxhilëk. 14 vjetë u banë. Po një, haxhilarët, para meje ku shëshkuth, heqë si haxhive, ju ka folë fjalë, jo une qëfar ju foli, ju ka folë fjalë dërvishlakët. Ne jemi fukara, Kosova janë pësa dalër nga lufta, na 100 dolar, 70 dolar kurbanin, s'mojmë me pagua, na kështu, se na pedini o gjëmatër shqiptarë, pedini që shahalli janë, na kështu, këtë pedini, pedini, hoxha këto, më thërë si pjo bënë. Ati gjëmatit edhe shëjtoni pjo dhe të punime, a bënë, tha, haqëllëk, pa kurbana, po, bënë haqëllëk, pa kurbana. A, që edhe unë në haqëllëk, po unë pa kurban, po shkinë pa kurban. O, bo, që shdo, a që shkanë në haqëllëk, ki pa kurban, umre nëse ka në fillin, ki e këzamet janë një avë dhe ditë, lodhët ma të qarëshafat. Në vend se me prej një kurban 70 dolar është kurbani, e me hangër fukaraja dhe piti, a i hoxha shka të bënë, a? Qure hoxha i keqë ta prishfejnë, më sharroni. A njëtët, hoxha që qanë, shka të rënë. Pipa në aeroplan, a i përgjeshë si egyptian i shkanë, aeroplanët e Egyptit nështë ta kena të hështë. Fola me të në të gjuhën tonë egyptianqës, egyptianqë unë e di mirë sa atje kam bo studimet. Jo egyptianqë e të Kosovë, këtë egyptianqë që janë ashkalit egyptianqë dhe sudanese shako. Ja, Egypti, Kajroja. Apo ma jepë qatë mikrofon po, atë i para veti 200 vetë në aeroplanë. Haxhiler, a ma mirë haxhileki me hongër mishë piteje kurbanë?
A më kanë qiqen. Në adim që kretë që shkëj në gjëllek, kanë pare në gjep. I rujë. Kërkush shkën zërë në gjepi. Unë thosht, bedel kam më shku për një mikë ti minisha, edhe me bedel, kene ma prej kurban, se mishin tonë një zotë di cili fukarohën këtë dynion, në Australië, në Zelandë, e në Afrikë, në Amerikë, ku ahon një zotë di në atë mishë. Ata kretë, që një duhur, po, kretë me kurban, kretë me kurban. Prej atë herit mo, kretë me kurban, që 3-14 vjetë mo gjatë me kurban, a prej janë, elhamdulillah. Dhe na më zbona që qona, a e dinive, ku kemi marti 100 euro? A vedi, s'ka? Jo, ka dhe 80 euro, 90 euro kurban ka. Se si to është delja për mi 6-7 mu, ju kry, bohon të kurban e jo. 80-90 euro gjoni. E ma unë mi thënë, a e dinive qëfar që qona jemi, për na kërrasin vëjmë, na një pulsën e vëjmë, na s'kemi na. Na vesh duhan tim me pi. Prej fillimit Ramazanit deri në Kurban Bajram 100 ditë 400 euro duhan kam pi. Vesh duhan na dim me pi. Jo, na dim kurban me pre. Pse lini pa kurban familje. Një kurban për këtë familjen prehet. Në djenë sa jenë vlazen, në kofshin që janë cici vlazen, vlaj masët për këtë. Si të janë cici, si të janë ma i vogli, i vogli i mali, cici, i vogli në thotë, unë për kretë, ka prej kurban pejgamberi dhe ka thanë, ky kurban është për familjen komplet të Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Prej një kurbana më se në zhe një vëllit. Më se që qafë një se kërse, ne, s'ka që na. Na prejmë kurbana, hanë këshit, akrabat, mit, dashamir, fukarat, edhe bëjmë vepra të mira. Edhe me vepra të mira, me vlerat veprave të mira, ngrisi moralin dhe karakterin fetar dhe kombëtar të popullatës tonë, edhe him, inshallah, në qëtë me gjlisin më nga të Resulullahit ditën e kiametit, inë Allah dhe me lajke të hu, ju sallu në alën nëbija, ju helledhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu të slima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallajt ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barikta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa izz al-islam wal muslimin ya rabbal alamin. Allahumma askin al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma aghithna ya rabbal alamin. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina wa nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.